Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vuani nga diabeti ose njihni një person që ka këtë sëmundje, vjen zgjidhja më e njëjshme për ju. Diabeti është një nga sëmundjet më të përhapura në ditët e sotme, si tek femrat ashtu edhe tek meshkujt. Ai ndodh si rezultati i pamundësisë të pankreasit për të prodhuar insulinën, ose kur trupi lufton prodhimin e natyrshëm të këtij hormoni. Njerëzit që vuajnë nga diabeti duhet të ndjekin një regjim ushqimor strikt dhe të ushqejnë aktivitetin e rregullt fizik. Përveç kësaj, ka edhe shumë kura natyrale të cilat janë shumë efikase për të trajtuar diabetin. Nëse vuani nga diabeti ose të paktën njihni një person që vuan nga ky çrregullim, zgjeni gjethet e kësaj bime dhe kuroni këtë sëmundje, pa shumë mundim dhe pa që në nevoja të blini medikamente. Bëhet fjala për gjethet e mangos, por si të veproni? Lani fillimisht gjethet e mangos dhe më pas i zjeni. Lerni gjatë gjithë natës në ujë në mënyrë që të zjenë. Në mëngjes, pieni lëngun e tyre me stomakun bosh. Këshillohet ta ndiqni këtë kur për të paktën 3 muaj me radhë për të kuruar diabetin plotësisht. Gjethet e mangos janë shumë efektive, pasi ato janë të pasur me vitamina, enzima, antioksidant dhe mineralet të tjera. Por nëse merrni medikamente për të trajtuar diabetin, nuk duhet të thotë se duhet të hiqni dorë prej tyre. Diabeti shfaqet në dy forma kryesore, diabeti tipit 1 dhe ai tipi 2. Të dyja rezultojnë në nivele të larta të sheqerit në gjak, sëmundja cilësohet e rrezikshme nëse nuk menaxhohet si duhet. Për një person që vuan nga diabeti, pije të ndryshme mund të ndikojnë në nivelin e sheqerit në gjak në mënyra të ndryshme. Njerëzit me diabet kanë nevoja të ndryshme trupore, kështu që nuk rregullohet saktë sasia ditore. Megjithatë, disa këshilla mund të ndihmojnë për të qetësuar dhe për të parandaluar këtë problem. Për ta bërë më të lehtë për të kontrolluar sasinë e sheqerit në gjak, është e rëndësishme që të ndiqni një dietë të ekuilibruar dhe të menaxhuar për të parë sasinë e karbohidrateve që konsumoni, sepse truri dhe trupi kanë nevojë për disa karbohidrate për të funksionuar si duhet. Ndaj edhe duhet i kushtoni rëndësi efektive ushqimeve që konsumoni, pasi ato tregojnë sasinë e karbohidrateve që mbajnë dhe ju mund të merrni disa prej tyre ajca keni të nevojshme. Soda dhe pijet e tjera energjike mund të rrisin rrezikun e diabetit tipi 2. Për njerëzit tashmë të cilët kanë diabet, konsumimi i sodës pa ushqime të shëndetshme mund të çojë në nivele të larta të sheqerit të gjakut. Koktejet e frutave po ashtu duhet të shmangen, sepse përmbajnë sheqer të lartë. Edhe pse alkooli nuk përmban sheqer, bira përmban karbohidrate, të cilat mund të jenë shumë të dëmshme për shëndetin. Ndaj rekomandohet që pijet alkoolike të konsumohen në moderim ose të hiqet dorë fare nëse vuani nga diabeti. Alkooli mund të shkaktojë një rënje të sheqerit në gjak. Kjo mund të jetë një problem për njerëzit të cilët marrin medikamente që rrisin nivelin e insulinës në trup. Në këtë rast, pijet, sidomos ato alkoolike, gjithmonë duhet të merren me ushqime, por më e mira do të ishte që të mos i konsumoni fare. Pijet më të mira për të gjithë personat të cilët vuajnë nga diabeti është uji, pasi ndihmon në shëndetin fizik dhe atë mendor. Rekomandohet po ashtu edhe përzierja që i bën ujit me limon ose të tulit me aloe vera. Këto përzierje janë të shëndetshme dhe konsiderohen të dobishme për personat që vuajnë nga diabeti. Çaji bimor është një tjetër lëndë që këshillohet. Një gjethe e bimëve të caktuara në ujë të valët shton përfitime shëndetësore duke u konsumuar në formën e çajit. Ndonjëherë trupi kërkon më shumë se vetëm ujë. Qumshti mund të jetë një alternativë shumë e mirë, pasi nëpërmjet tij mund të siguroni kalori, vitamina dhe minerale të nevojshme. Është e rëndësishme të zgjidhni varietetin pa sheqer. Lëngu i pastër i frutave është po ashtu i përshtatshëm. Pjesa e kontrollit është e cilësia për menaxhimin e sasive të karbohidrateve që merrni. Ka një debat në lidhje me konsumimin e kafes për njerëzit me diabet. Konsumimi i kafes mund të ketë efekte të padëshiruara afatshkurtra, por të shtrira në kohë, përfitimet që sjell janë pozitive për organizmin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj
në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Në mënyrë që të përmirësoni shëndetin dhe të largoni diabetin, është se duhet të largoni kilogramët e tepër. Nëse jeni mbi peshë, kjo mund të kthehet në një rrezik. Nëse peshoni mbi peshën e duhur, rreziku për diabetin është shumë më i madh se sa kur jeni në peshën normale. Në pjesën më të madhe të ditës e kaloni duke përgatitur dhe duke ngrënë patatina dhe duke pirë pije me sheqer dhe qëndroni në divan pa lëvizur gjymtyrët. Atëherë duhet të bëni kujdes. Kur keni stil të tillë të jetesës, atëherë duhet të prisni që të zerë diabeti. Ky diabet quhet diabeti i tipit 2. Një mënyrë tjetër për të përmirësuar gjendjen dhe për të larguar diabetin është të merreni me sporte. Lëvizni sa më shumë tjetë e mundur. Është e nevojshme të ushtroheni për maratonën e ardhshme. Por 30 dhe 60 minuta lëvizje në ditë mund të ndihmojnë për të lehtësuar të problem. Pjesën më të madhe të kësaj mund të afusin në programin ditor, po e bëtë kështu nuk do të keni dhimbje të muskujve. Për shembul, mos shkoni me makinë në punë, por shkoni me bicikletë ose në këmbë. Për njerëzit që nuk kanë qejf sportin, kjo është një mënyrë për ta filluar, dhe siç dihet praktikohet shumë më rrallë. Përdorni shkallë në vend të ascensorit. Nëse mundoheni pak, arrini rezultate më të mëdha. Dhe kur vazhdoni, mbasi e keni filluar, ju krijon edhe kënaqësi. Ushqehuni me arsye. Qëndroni larg patatinave, çokoladave ose tortave, patateve të skuqura ose picave. Këto ushqime janë bombë me kalori dhe shkaktojnë direkt në kofsh dhe në bark një shtesë më të madhe të dhjamit, i cili mund të çojë në diabet. Edhe nga mishi dhjamosur duhet të hiqni dorë, po ashtu si nga ushqimet e tjera me përqindje të lartë dhjamore. Kjo mund të shkaktojë vuajtje tek ata që pëlqejnë të konsumojnë sallamin dhe kremviçet. Më mirë hiqni dorë në mënyrë që të mos vuani nga diabeti. Në vend të një çokoladë, më mirë të hani një mollë ose një dardh, ose më mirë një karrot ose një rrep. Qëndroni te gjërat natyrale në mënyrë që të mbroni shëndetin tuaj. Përdorni produkte të shëndetshme gjatë gatimit në mënyrë që të mbani larg diabetin. Mundësisht sa më pak yndyra këshillohet, po ashtu që të hiqni dorë edhe nga mishi me dhjam. Konsumoni mish pa dhjam, peshk dhe perime në mënyrë të zjerë, të cilat ofrojnë shumë benefite për organizmin tuaj. Dhe nëse nuk bëni dot pa yndyrnat, atëherë do të ishte më mira që të përdorni yndyrna që quhen të pangopura, si për shembull vaj ullirit ose vajrat e tjerë. Pra më mirë është të ishni dorë nga dhjami i shkrirë, vaji palmës ose ai i arrës kokosit. Qëndroni larg nga pijet e gazuara. Të ashtu quajtura pijet të lehta e kanë peshën brenda. 36 copë sheqeri ndodhen vetëm në një shishe, dhe kjo është një bimë kalorive. Në trup ato kthehen direkt në dhjam, lëndë të rëndësishme ushqimore ato që kanë. Përkundrazi, sasia e lartë e sheqerit nuk bën vetëm keq për figurën, por ashtu edhe për dhëmbët. Prandaj është më mirë që të pini sa më pak nga këto lëngje. Bëni pushime. Një shëtitje e shkurtër në drek i bën jo vetëm mirë shpirtit, por edhe trupit. Kështu mund të largoni stresin dhe të ulni rrezikun e prekjes nga diabeti. Çdo lloj lëvizjeve ul kalori dhe bën që të mos shtoni në peshë. Një mënyrë tjetër për të mbrojtur veten tuaj nga diabeti është të flini gjumë. Gjumi i mirë është një ilaç shumë i mirë dhe funksionon më mirë kur e bëni atë rregullisht dhe merreni me sporte. Në gjumë trupi rigjenerohet, ndjek kalorit dhe absorbon yndyrnat e dëmshme. Gjumi dhe shplodhja pengojnë jo vetëm diabetin, por edhe sëmundjet të tjera për imunitetin. Çka konsumoni mund të ndikojë në kontrollin dhe të luftoni diabetin. Sa herë që shtyni karrocën e blerjeve në supermarket, gjithashtu zgjidhni ushqimet të cilat mund të përmirësojnë shëndetin tuaj, siç është mishi i viçit ose diçka tjetër. Fakt, jemi të lirshëm për të thënë se nëse zgjedhim ushqimet e duhura, edhe shëndeti jon do të jetë më i mirë. Gjithashtu edhe do të përmirësojmë aftësinë tonë trupore, duke e mbrojtur veten nga diabeti. Një nga mënyrat më të mira për të përmirësuar diabetin dhe për ta mbajtur atë larg është se duhet të konsumoni mollë. Për shkak se ato ofrojnë shumë dobi shëndetësore, ju duhet t'i vini ato në krye të dietës ushqimore. Mollët në mënyrë të natyrshme kanë një sasi të ulët kalorive
ndërsa përmbajtja e tyre fibrës të ngop lufton kolesterolin e keq dhe përmirëson sheqerin në gjak. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.